Dy automjete janë thjekur gjatë orëve të para të miqësit të së martës në Durrës. Ngjarja, sipas pamjeve të siguruara nga operatori Adriani Televizion, ka ndodhur tek ish zona e Urëtës. Sipas policisë, zjarri ka rënë fillimisht në automjetin tip Benz, të parkuar në pronësi të shtetasit me inicialet AA. Krye inxhinier pran OSHE-s. Sipasojë përhapjes së flagëve, është djegur dhe një automjet tjetër në pronësi të shtetasit me inicialet EH, që ishte e parkuar pran automjetit tip Benz, tha policia. Ndryrja e shpejtë e zjarfikësve për shkak të vendodhjes së afërt të repartit zjarfikës ka bërë të mundur mos përshkallëzimin e situatës që mund të çonte djegjen e automjeteve të tjera. Dyshohet për një zjarr të qëllimshëm, ndërsa grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vijon punën për zbardhjen e rrethanave dhe përcaktimin e shkakut.